Nëse nuk jemi të vëmendshëm, nëse u japim hapësirë njerëzve të caktuar më tepër se ç'i meritojnë, u mendoj se mund të rrezikojmë edhe ne shumë në këtë vend, edhe nga rastet e islamofobisë. Nga vizitat tuaja që keni pasur në Evropë, po besoj që janë të shumta. Çështë keni pa atje akoma shumë liri fetore në Evropë përgjithsisht, sepse Evropa s'është homogjene, a në Kosovë, në vendin ku po jetojmë. Nuk ta them drejtë, nuk kam tash ndoshta një studim për bëkrasime të tilla, un kam qenë në Evropë, kam qenë domthonë edhe në Gjermani, kam qenë në Itali, kam qenë në Belgjikë, kam qenë në disa vene, kam vizitu, disa vene ende nuk e kam vizitu, kam thirrje shumë ta për të vizitu, por shpresoj që do të gjej kohë dhe mundësi për të vizitu. Mendoj që atje muslimanët, domthonë tash kanë filluar, domthonë me bën një organizim pak më masovik, shohim që tek shqiptarët ka rritje të fetarisë, ka ndërtime të xhamive dhe kjo është pozitive, padyshim, që nuk ka qenë më herët. Dhe gjitha këtu pritën me, normalisht, pritën me leje, pritën me, do më thonë, mirë kuptim nga organet kompetente atje. Unë jam mirë njës vendeve të Evropës, edhe gjithë mund u them edhe, do më thonë, u them edhe bashkëtetarë atje që duhet jeni mirë njës, se ju kanë pritë, ju kanë strehu, ju kanë jepë hapsirë. Normalisht edhe ju keni punu dhe jeni engazhu, andaj keni mirëtu që të mbetin atje, po me gjithatë, ata u kanë hapësirë, ata kanë dhënë juve bashkë buxhetin e tyre, kanë dhënë juve hapësirën e përbashkët e kështu me radhë. Prandaj unë jam mirënjohës të gjitha vendeve perëndimore që kanë pritë atë dëtarë tonë, i kanë strehu dhe kanë mirë kuptuar gjendjen tonë, që tashmë ata janë aftësuar dhe në atë nivel sa që kogja e marrin edhe vendin tonë. Ne e dimë domethënë se sa janë të hyrat e dërgesave që vijnë nga Mërgata për shembull. Është një burim kogja i rëndësishëm i mbijetesës në Kosovë. Prandaj ti mirënjohës, jemi mirënjohës edhe për pritjen e bashkëtetarëve tona, për kontributin që i kanë dhënë që të akomodohen dhe të punësojnë ku duhet, por ti jemi mirënjohës edhe për intervenimin që ka bërë NATO ja në Kosovë, ka se Zoti na obligon që ti jemi mirënjohës ndaj çdo kujt që na ka ndihmuar. Edhe padyshim se aleatët tonë në këtë betejë kanë qenë shumë të rëndësishëm në këtë arritje që kemi arritur. Kuçi më ne që kjo është çësia e duhur kashi botës perëndimore për ne vapën. Çësia e bashkëpunimit, çësia e mirënjohjes, çësia e ndarës një teritori të përbashkët dhe një të armët të përbashkët që kemi, pavarësisht dallimeve që mund të kemi në disa aspekte. Kjo është e para. E dyta, tash si një lloj degëzimi i kësaj për gjendjen aktuale, mund të them që pak është e frikshme rritja e një lloj islamofobie në botën perëndimore, për arsye të caktuara, dihet që statistikat po japin vetë një rritje islamofobisë, ka një rritje të dhunës mbi baza fetare që kjo nuk na bën muni mirë asnjëherë absolutisht, dhe kjo mund të rrezikon pastaj atë ndjenjë një lloj knaçie dhe një lloj domethënë rahatie që e gjen se perëndim ti je komplet lirë për gjithçka. Po dëgjojmë atje nga një rrethë të kufizimeve të caktuara, primet caktuara që nuk kisha pas dëshirë të shndrur në dukuri. Nuk kisha pas absolutë dëshirë të shndrur në dukuri. E pse janë raste nga një të izoluar, po megjithatë mund të eskalojë në dukuri nëse nuk urihet gati. Sa për këtë Kosovë është vend në rritje sipër, normal. Nuk mund të krahasohemi me shtete që kanë kulturë dhe kanë traditë shtetërore të shumë gjatë. Por besoj që me një vedije për ndërtim të shtetit, me një bashkëpunim të brendshëm si qytetarë të këtij vendi, mund të eliminojmë çdo formë të islamofobisë tek ne. Nëse nuk jemi të vëmendshëm, nëse u japim hapësirë njerëzve të caktuar më tepër se ç'i meritojnë, u mendoj se mund të rrezikojmë edhe ne shumë në këtë vend, edhe nga rastet e islamofobisë që mund të shndërrohen në dhunë pas Zotit na ruaj. Po, huç po jetojmë një kohë kur njerëzit janë të varur prej imazhit, prej videot të shkurtra, edhe portalet edhe mediumet e kanë problem se nuk po lexohet më shumë po shikojnë video edhe ato disa sekondë, çast minutë shejo. Njëjtë ka filluar me sa kam pun praktik, që të psohet edhe feja, por mbos disa video disa sekondësh. Shumë më një nu leximi. Sa mujna me mësu fejnë pa ledzu? Kjo është fenomen, pa dyshim, që karakterizon kohën tonë e që është i rrezikshëm, ku gjithë shka është shëndru në fast food, si shpejt më hongër, bukën shpejt, mësimin shpejt, e dim që nuk bëhet kështu. Dhe me thonë, ti mund të marrësh një kultur të përgjithshme, për një dukuri caktuar, mbra një kohët shkotër. Kjo është e mirë që është mundsu tani. Pra mund të shkuar në Google ose në YouTube, të shkuar një temë caktuar, ta qet 4-5 minuta ti e din për çka bëhet fjalë. Kaq, si kulturë përgjithshme. Por ato që kanë të bëjnë me jetën, ato që kanë të bëjnë me praktikën, ato që kanë të bëjnë me veprimet e caktuara, ato nuk mund të mësohen me shkurtesa. Nuk mundesh. Për shkak se kërkojnë trajtime më të thella, më të zgjeruara, informata më të mëdha kështu më radh.
Prandaj mendoj që feja nuk I takon kulturës së përgjithshme. Feja I takon jetës, feja I takon praktikës. Prandaj nuk mundemi që fen ta mësojmë me shkurtesa. Ne mundemi pra me nguni shkurtesë për momentin për të qetësuar, për të marrë një mesazh saktuar, kimi nuk të gjithë për të shkurtesën nga njëra tonë. Por ju ato të jenë bazë. Ju ato të jenë bazë. Nga ato, nëse shkurtesa të bëjnë bazë, atëherë unë po e them me plot kompetencë dhe përgjegjësi se keqkuptimet mund të jenë shumë më të mëdha se sa njohuritë e duhura. Dhe devimi mund të jetë shumë më i afërt se sa udhëzimi.